Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin 21. Disa orë para përfundimit të afatit kushtetues për zgjedhjen e presidentit të vendit, situata politike mbetet e tensionuar. LVV thirrri seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar për këtë çështje, por partitë opozitare kanë refuzuar pjesëmarrjen duke e cilësuar qasjen e LVV-s si jo serioze. Përfaqësuesit e opozicës kanë theksuar se nuk kanë pranuar ndonjë ofertë konkrete dhe të strukturuar nga LVV-ja për një kandidat konsensual. Për hollësi, inkuadrojmë drejt për drejt kolegun Burim Zariqi. Përshëndetje Burim, cilat janë zhvillimet e fundit në Kuvendin e Kosovës para përfundimit të afatit kushtetues për presidentin? Pra jemi drejt për drejt në sallën e Kuvendit, ku është ende duke vazhduar seanca e jashtëzakonshme e thirrur nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje për çështjen ku thuhet se duhet të diskutohet për çështjen e presidentit. Aktualisht është duke mbajtur fjalëm zëvendës kryeministri, një herët ministri i punëve të jashtme, një herët po ashtu kandidat nga Vetëvendosje për president Glauko Njufca, i cili po e akuzon opozitën për mos gatishmëri për të gjetur zgjidhje për zgjedhjen e presidentit. Para zotit Konjufca ka folur kryeministri Albin Kurti në një fjalim mbi 40 minuta. Ai po ashtu akuzoi opozitën për shkaktim të krizave për zgjedhjen e presidentit të ri, ndonë se kishte afat 34 ditë kushtetues për të arritur marrëveshje politike. Zoti Kurti u shfaqsua se nuk kishte gatishmëri nga opozita për të gjetur zgjidhje, ndonë se partitë opozitare e kishin shkuar në takime për të gjetur një zgjidhje. E po ashtu në një fjalim rasti edhe kryetarja e Kuvendit, Albulena Haxhiu, u bëri thirrje deputetëve të opozitës që të qëndrojnë në sallë për zgjedhjen e presidentit. Ajo tha që kushtetuta e thotë që deputetët duhet ta kryejnë obligimin e tyre për të qëndruar në sallë, ndonse në një aktgjykim të gjykatës kushtetuese thuhet që deputetët e Kuvendit nuk i nënshtrohen asnjë presioni dhe se u mbetet në vullnetin e tyre nëse do të qëndrojnë në sallë, nëse do të votojnë për, kundër apo abstenim e kështu me radhë. Edhe shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Arbrian Agasi, në një fjalim rasti në këtë seancë ka akuzuar opozitën për shkaktim të krizave. Krejt këto fjalime kanë qenë në mungesë të partive opozitare. Ti ndjekim në blok disa prej qëndrimeve të lartë përmendurve. Pra, kemi thirrur sot këtë seancë me qëllim diskutimin lidhur me zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës, duke konsideruar lartë se Kuvendi është vendi ku duhet të zhvillohen diskutimet serioze institucionale dhe jo ambientet jo formale. Rëndësia e këtij diskutimi është thelbësor për stabilitetin institucional dhe funksionimin demokratik të vendit, dhe zgjedhja e presidentit nuk është thjesht një çështje procedurale, por një moment që kërkon përgjegjësi politike, bashkëpunim dhe vullnet për konsensus. Në këtë linjë, ndonë se ne gjatë këtyre ditëve, fundjavës por edhe gjatë ditës së sotme, kemi pritur për propozime konkrete gjithsesi për nënshkrimet e deputetëve të partive tjera, si shefe e grupit parlamentar të Lëvizjes nuk kam pranuar asnjë nënshkrim e asnjë diskutim në lidhje me këtë pikë, andaj kemi konsideruar të rëndësishme që këtë debat ta zhvillojmë këtu në Kuvend. Në seancën e datës 5 mars, bazuar në aktgjykimin e gjykatës numër KO 29/11, kam kërkuar nga opozita që të vinë në atë seancë dhe të ushtrojnë obligimet e tyre kushtetuese. Në një demokraci parlamentare mund të ketë dallime të thella politike, mund të ketë përplasje, debate, madje edhe mosmarrëveshje të forta. Por mendoj që ka një vijë që nuk duhet kaluar dhe kjo vijë është detyrimi jon i të gjithëve për ta respektuar rendin kushtetues. Pra, bazuar në këtë aktgjykim, thuhet: gjykata vren se lidhur me numrin e votave që kërkohet për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës, në 86.4 i kushtetutës siguron se presidenti i Republikës do të zgjedhet me 2/3 e deputetëve, përmend raundet, por ajo që ka është rëndësishme thotë që minus ata deputetë të cilët kanë marrë leje nga kryetari i Kuvendit dhe kandidati i cili merr 80 vota ose më shumë vota nga të gjithë deputetët zgjedhet president. Po ashtu sqaron edhe procedura tjera. Mungesa e opozitës është një veprim që prodhon pasoja direkte, bllokimin e një procedure kushtetuese dhe shtyrjen e vendit drejt një krize të panevojshme.
Unë nuk jam këtu natyrisht për gjykuar motivet politike të askujt, sepse nuk është në rolin tim si kryetare e kuvendit që ta bëj këtë, por është detyrimi imi që të mbroj funksionimin kushtetues të këtij institucioni, sepse aktgjykimi i gjykatës kushtetuese e ka sqaruar këtë çështje në mënyrë përfundimtare. Deputetët janë të obliguar që të jenë të pranishëm dhe të votojnë, përveç rasteve kur kanë marrë leje të rregullt. Dështimi në zgjedhjen e presidentit e dërgon vendin në zgjedhje të reja, të cilët duke përfshirë ato lokale vitin e kaluar, do të ishin të pestat me radhë brenda 16 muajve. Pra, pothuajse çdo stin të vitit do të kishim zgjedhje mesatarisht. Zgjedhjet e reja padyshim që do të frenojnë punën e qeverisë, do të pamundsojnë praktikisht kuvendin dhe presidentin, duke vonuar edhe progresin në çdo sektor të jetës shtetërore e shoqërore. Fakti që presidenti zgjedhet nga deputetët dhe jo drejt për drejt nga qytetarët e bën zgjedhjen e tij realisht të varur nga pesha politike e subjekteve parlamentare. Lëvizja vetëvendosje ka peshën më të madhe dhe natyrshëm me peshën e madhe vjen edhe përgjegjësia e lartë. Por përgjegjësia nuk mund të ndahet nga pesha. Ato janë të pandashme. Është e rëndësishme ta kuptojmë këtë parim me saktësi, pra përgjegjësi sipas peshës. Por nëse subjekti nuk ka peshën e plot, atëherë llogaria ndahet me të tjerët proporcionalisht. Shembulli i konstituimit të kuvendit dhe formimit të qeverisë e ilustron këtë parim me qartësi. Atje kishim përgjegjësi të plot, sepse kishim peshën e plot. 66 vota mjaftonin për të konstituuar kuvendin dhe për të formuar qeverinë. Përgjegjësia pra është e ndarë dhe proporcionale. Proporcionale sipas peshës politike. Kështu, pas vetëvendosjes, ajo kalon tek PDK-ja, subjekti i dytë me 22 deputet, dhe pastaj tek LDK-ja me 15 deputet. Burim, partitë politike opozitare kanë shprehur qëndrimet e tyre para mediave. Çfarë kanë thënë konkretisht? Po këto fjalime Leonora po mbahen, e tham që në mungesë të partive opozitare, ata kur u therr kjo seancë për të diskutuar për çështjen e presidentin, e quajtën shpikje nga ana e lëvizjes vetëvendosje këtë seancë, për shkak se që thanë nuk ftohet një seancë për të diskutuar për çështjen e presidentit, por ftohet një seancë e jashtëzakonshme për të zgjedhur presidentin e ri. Krejt kjo, sipas opozitës, është një farsë politike, është një monolog i vetëvendosjes dhe është jo serioze, prandaj ata morën vendim pra PDK, LDK dhe AAK që ta bojkotojnë këtë seancë nën akuzat se kryeministri Kurti kishte afat kushtetues 34 ditë për të biseduar me partitë opozitare, për të shfaqur gatishmëri, për të ofruar një marrëveshje kompromisi dhe sipas tyre Kurti nuk ka treguar asnjëherë gatishmëri gjatë kësaj kohe, duke insistuar që presidentët të zgjedhet Glauko Njufca pra nga lëvizja vetëvendosje dhe kjo sipas opozitës është e papranueshme. Duke parë këtë qëndrim të opozitës, Kurti ka bërë disa oferta të fundit që i ka kërkuar opozitës të propozojnë emrat e tyre, por sipas partive opozitare, këto janë manovra politike të Kurtit për të u arsyetuar që po e dërgon vendin në zgjedhjet e jashtëzakonshme, sepse ka përfunduar gjithçka sa i përket diskutimeve për të gjetur një emër konsensual apo të denjtë për të qenë president i vendit. Në vazhdim ndjekim disa thekse të kryetarit të PDK-s Bedri Hamza, shefes e grupit parlamentar të LDK-s Johana Shaku dhe shefit e grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri. Atëherë të ndëruar përfaqësues të mediave, para pak qasësh e pranum edhe një ftesë për një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Republikës Kosovës, me një pikë shumë interesante të rani ditës, diskutim për zgjedhjen e presidentit. Sot, kuvendi duhet të ketë votim për zgjedhjen e presidentit. Dhe kjo është një veprim jo serioz, është një veprim me qëllim manipulimi, një veprim që nuk prodhon rezultat dhe një situatë që vendin e çon në zgjedhje. Dhe adresë e vetme pse vendi po shkon në zgjedhje
është lëvizja vetëvendose dhe zoti Kurti. Ne si Parti Demokratike dhe unë sekretari i Partisë Demokratike kemi qenë vazhdueshëm dhe mjaftueshëm konstruktiv, hapur, kemi shkuar takime, kemi diskutuar, kemi shkuar takime pa i respektu krejtësisht edhe rregullat, edhe vikendeve, edhe në zyret kryeministrit, ku kum shku në zyret kryeministrit të qeverisë së Republikës Kosovës. Kemi diskutuar, kemi qenë gatshëm për një emër konsensual, kemi bërë propozimin tonë, nuk është marrë seriozisht në konsiderat, për ma tepër në për studiot televizive është interpretu edhe është kesh përdor si qendrim jonë. Dhe pas gjithë këtyre veprimeve dhe mungesës së seriozitetit, ne kemi ardhur në përfundim dhe në kuadër të Këshillit Drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, kjo temë konsiderohet si temë e mbyllur dhe e përmbyllur për Partinë Demokratike të Kosovës. I urojmë sukses në zgjedhjen e presidentit me 98 deputet tjerë të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Vërtet është fatkeqësi sepse në vend se të kishim një emër konsensual ose me marrëveshje politike dhe të kishim një votim, të kishim një president, ne sot kemi vetëm improvizime të seancave dhe kjo është për të ikur përgjegjësisë dhe është një tentativë për të tallur me qytetarët. Në dukje të jashtme për të dukur se po diskutojmë për presidentin, ndërkohë për të mos realizuar të drejtën për të pasur një president. Kjo veçsa e fillon krizën edhe nuk sjell asnjë zgjidhje edhe përdoret më shumë për propagandë nga shumica e përgjegjësia e së cilës është më e madhe atyre. Pra Gjena Lushaku nuk do të merrni pjesë sot në seancë dhe nëse thirret edhe një seancë tjetër për votim, a do të merrni pjesë? Dhe a i keni në shkrimet për presidentin kandidatit? E para është vërtet elementare të dihet se procesi i zgjedhjes së presidentit është një proces i cili duhet kulmoj me një marrëveshje në të cilën seancë duhet të shkohet për të votuar. Edhe këtë marrëveshje nuk është arritur. Tani nuk ka mundësi se si të marrim ose të mbajmë një seancë pa një marrëveshje sepse s'ka vota, nuk ka shumicë. Kosova i ka pas 3 muaj për të diskutuar seriozisht për zgjedhjen e presidentit që nga themelimi i qeverisë e deri në ditën e sotme. E kemi thonë nga dita e parë, vazhdojmë të themi edhe tash. Diskutimet për zgjedhjen e presidentit kanë qenë një spektakël politik, një performancë publike me një qëllim vetëm politik me ardhen këtë situatë. Dhe në këto rrethana, ku jemi edhe disa orë derisa do të përfundojë afati për zgjedhjen e presidentit, dhe ne ende nuk kemi asnjë emër përveç emrave të cilat i ka propozuar lëvizja vetëvendose dhe që janë zyrtarët e vetëvendosjes dhe nuk janë kandidat unifikues konsensual të partive politike. Aleanca për Harmoninë e Kosovës nuk ka qenë eftuar këto diskutime, nuk kemi marrë pjesë, dhe rrjedhimisht na nuk marrim pjesë në një diskutim që prapë është një performancë publike, kësaj radhe, siç po shihet, do të jetë një performancë publike, një diskutim me fol vetë me veti. Burim, kur jemi në orët e fundit para përfundimit të afatit kushtetues për zgjedhjen e presidentit, a mund pritet që Kurti ta konsumoj tërë kohën e mbetur në dispozicion të ftoj takime të tjera, apo që nesër të ketë një seancë? Ka gjasa, për shkak që edhe gjatë fjalimit të tij, kryeministri tha që është në përpjekje për të i rikthyer opozitën në kuvend për të votuar çështjen e presidentit, por kjo mbetet për tu parë, vetëvendosja ka lënë të hapur mundësinë duke shfrytzuar edhe një ditë afat kushtetues, sepse sipas kalkulimeve afateve kushtetuese është edhe nesër, pra deri në 12, pra në mesnatë kalon afati kushtetues dhe Kurti synon që brenda këtyre orëve të mbetura
të rikthej opozitën në kuvend sipas tij për të gjetur zgjidhje, por që nuk ka qenë qartë nëse do t'i dërgoj ftesa apo jo për takime apo diçka të tillë, megjithatë mbetet për të parë, por që opozita e ka konsideruar të mbyllur çështjen e presidentit dhe kësaj vendi është në prag të zgjedhjeve të jashtëzakonshme, por mbetet për të parë edhe nesër se çfarë do të ndodhë, nëse do të ketë zgjidhje apo na presin zgjedhje të reja. Burem dhe për fund, përveç deputetëve të opozitës të cilët e kanë bojkotu seancën e jashtëzakonshme, a ka të tjerë deputet nga grupet parlamentare të minoriteteve, apo është e vetme vetëvendosje që po diskuton aty? Ka edhe një pjesë të grupit parlamentar multietnik, pra të deputetëve të përkatësisë jo serbe, që po marrin pjesë në këtë seancë ku po mbajnë fjalime të gjata përfaqësues të vetëvendosjes, por një pjesë e tyre mungojnë, gjithashtu mungojnë edhe përfaqësuesit e listës serbe. Faleminderit, Burem. Pra, ishte kolegu Burim Zariqi drejt për drejt nga Kuvendi i Kosovës, ku lëvizja vetëvendosje po e zhvillon seancën e jashtëzakonshme pavarësisht mos pjesëmarrjes grupeve parlamentare të opozitës. Ndërkaq në seancën e rregullt, ligjvënësit kanë miratuar sot 4 marrëveshje ndërkombëtare. Ata i kanë dhënë dritën e gjelbër marrëveshjes bashkëpunuese me Shqipërinë për organizimin e lojrave mesdhetare, marrëveshjes për tregti të lirë mes Kosovës dhe shteteve të EFTA, si dhe një numri protokollosh për tregti të lirë me Evropën qendrore. Por debat të nxehtë ka shkaktuar projekt ligji për energjinë elektrike. Katër marrëveshje ndërkombëtare u miratuan me procedurë të përshpejtuar. Në mesin e marrëveshjeve të miratuara ishin edhe projekt ligji, i cili mundëson bashkëpunimin e Kosovës me Shqipërinë për organizimin e lojrave mesdhetare. Ndonse pozitë dhe opozitë pajtuan për votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, përsëritja e përmbajtjeve të këtyre projekt ligjeve nxiti reagim. Për shkak se ne i votum 4 shmangje, 5 shmangje, në fakt 6 shmangje me plan pune. Dul kryetaria e grupit parlamentar vetëvendosjes edhe e argumentoj nevojëmse, e elaboroj ministrja e digasterit që e përfason vetëvendosjen qeveri, tash duhet me dalë për secilin edhe një herë. Për çfarë arsye bre? Pas miratimit të këtyre marrëveshjeve ndërkombëtare për plasje mes deputetëve, nxiti projekt ligji për energji elektrike. As për herë të tretë, ky projekt ligj nuk mori mbështetjen e nevojshme për procedim me shmangje të procedurës, duke u kundërshtuar nga partitë opozitare. Praktikisht jam i lumtur që ndihmojmë buxhetin e Kosovës veçanërisht gjatë kësaj faze ku tashmë 10 ditë para kohe është mbyll beja për me hap mundësi mafisë energjetike me importu energji, e kjo do të vazhdoj gjatë ton këtij viti kalendarik, prandaj këto ligje definitivisht e ndihmojnë ndërprerjen e tregtisë së energjisë në mënyrë të palishme që ka vazhdu tash e 5 vite me këtë qeveri. Jeni ju ata që këtë legislatur e bëni të quhet legislatura e shmangjes. Prej ditës parë, kur e keni sjell zgjatjet buxhetore prej muajit mars, buxhetin dhe çdo ligj tjetër e keni sjell jashtë procedurave. Shkurt, shqip, nuk e kemi asnjë obligim të votojmë procedurat të përshpejtuara dhe ligjet për cilat ne nuk e kemi sigurinë që janë ligje që implementohen në praktik dhe i sjellin diçka të mirë Kuvendit Kosovës. Ministre, për 9 milion euro, kur t'i fitojmë, po thuni që i fitum ne. Sa herë që po merrni donacione, jeni ju që po delni dhe po lavdrohen që i keni fitu. Kur po humben, fajin e pas ka opozita. Janë të sakta as një nga gjërat që i keni thënë. Po ju lus me që po insistoni 2 gjëra. Tregomani një vend në Evropë ku të drejtat e aksionarit i luan Kuvendi për OST-n, edhe më tregoni një vend në Evropë, ose më tregoni çush e kishit bëu ju prokurimin publik për me ble energji elektrike. Lutem që të bëhemi gati për votim, votojmë tash. Konstatoj se me 63 vota për, 45 vota kundër, asnjë abstenim, Kuvendi nuk miraton shmangjen nga afati procedural për projekt ligjin për energjinë elektrike. Nuk është vendim për me u lumturu e mu gëzu e me reshu plak, por ju po dini, ju vazhdoni. Dërsa mes përplasjeve pushtet opozit, Kuvendi ka votuar antarët e rinj të Këshillit Shtetëror të Cilësisë.
Votimi i këtyre anëtarëve u përcoll me akuza drejtuar LVV-s për kapje të shtetit, me që në mesin e anëtarëve të votuar ishte edhe ish kandidati për deputet i LVV-s Driton Vela. Me akuza dhe kundër akuza u përcoll edhe votimi për emrimin e 3 anëtarëve të Këshillit të Cilësisë të Agjencisë së Kosovës për akreditim. Zgjedhja Driton Velës, anëtar i këtij këshilli, nxiti më së shumti reagime. Opozita akuzoi lëvizjen vetëvendosje për kapje të shtetit. Dhe mbi gjitha është ironike se pikërisht sjelljet për të cilat vetëvendosje kanë proklamuar përparime se këto borde duhet të jenë neutrale, profesionale, sot po shfaqen haptas përmes tentativave për kapjen e institucioneve të pavarura të shtetit. Ju e dini që Kosova njëherë, agjencioni për akreditim, është përjashtuar nga antarësimi ndërkombëtar në ENKA edhe HR, vetëm pse është politizuar. Dhe tash po na përsëritet historia, edhe po përsëritet prej kujt, bashkë prej partisë politike e cila flet për cilësinë arsem. Të afërmit, militantit e partive politike, jonë për dosma, jonë për ahengje, këto po ju citoj juve, kanë qenë fjallet e lëvizjes vetëvendosje, se keni thonë që institucionit duhet me qenë të pavarura. Po e dini ku e keni interesin një të këtij personi, që ky person o kon bartës i listës esenciale të Barna, që ky person i ka leju një kompanije farmaceutike me fut Barna edhe me kriju monopol e që ajo kompani farmaceutike i ka fitue një 170 milion të ndera në emën që ati monopoli. Do me thonë, që shtu është lidhja e krimit. Si militant i vetëvendosjes i ka privu edhe pacientat që ka ditë që kanë bindje tjera politike i ka privu nga marrja e terapis falas që është dedikume për qytetarët e cilët vuajnë nga kanceri. Këto është mirë me ditë para se me qitë votim. Kandidati i propozuar, Driton Vela, ka qenë kandidat për deputet në listën e vetëvendosjes në vitin 2019, para 7 vitesh, dhe kaq këtu mbaron storia e tij. Megjithatë, gjatë polemikave lidhur me emërimin e anëtarëve të Këshillit të Cilësisë, thirrja një seance për në ora 17 për të diskutuar për zgjedhjen e presidentit, nxiti një tjetër përplasje mes deputetëve. Kryetari i Kuvendit, asnjëherë i shtati mandat së më ka ndodhë që më thirë një seancë më diskutu për presidentin. Si është e mundur, thirret një seancë në orën 17 edhe cila është pika e renditës të diskutohet në parlamentin e Kosovës për presidentin. Jo, s'ka Zanzibara. S'ka Zanzibara, më falni. Për Zanzibarin, Arjan Tahiri për Zanzibarin. Une nuk e di Zanzibarin, po e di që krizë për me zgjedhë president, kjo vend nuk ka posë kur. Hera e porë që vendi po shkon zgjedhje, si rezultat i mungesës, mu mri konsensusi edhe mu zgjedhë presidenti është tash. Është në kohën kur lëvizja vetëvendosje i ka 51.1% votave. Nuk ka Zanzibar, po tash ka Dejun. E Dejuna me Albin Kurtin pe kryojnë në vazhdimsi krizën politike. Natyrisht tash është më e vështirë se s'ka më pazare e tendera e ambasada e ju e dini ma mirë se unë. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës vazhdoi shqyrtimin për propozim vendimin e qeverisë lidhur me formimin e komisionit për dhënien e provimit të jurisprudencës dhe emrimin e drejtorëve në bordin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Edhe këto dy shqyrtime u përcollën me përplasje. Po sot Kuvendi mbajti seancë përkujtimore në nderim të akademik Recep Qosjes, i cili ndroi jetë të enjtën e kaluar në moshën 89 vjeçare. Me këtë rast u tha se Qosja do të kujtohet si njëri nga intelektualët që shndroi kulturën shqiptare në hapësirë mendimi. Seanca në nderim të akademik Recep Qosja nisi me 1 minutë heshtje nga deputetët e Kuvendit të Kosovës. Kryetarja e Kuvendit, një herësh ushtruese e detyrës së presidentës, Albulena Agjiu, në fjalën e saj tha se Qosja do të kujtohet si një nga njerëzit që krijoi vepra në një kohë kur shqiptarët nuk guxonin shumë të drejta. Recep Qosja jetoi dhe krijoi në një kohë kur shqiptarëve
u kërkohej vazhdimisht të dëshmonin gjuhën, historinë, përkatësinë dhe të drejtën e tyre politike. Kësaj kohe ai u përgjigj me vepra, me studime, polemika, qëndrime publike dhe me një disiplinë intelektuale që rrallë shihet në jetën tonë publike. Tutje, Haxhiu tha se Çosja ndërtoi mendimin e tij mbi vlerat dhe trashëgiminë iluministe evropiane dhe mbi figura që shqiptarëve u dhan drejtim historik. Ndërsa zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Glauko Njufca vlerësoi se Çosja la vepra që do të jetojnë përjetësisht. Neve shqiptarëve na vdiq Recep Çosja. Ai ishte një nga intelektualët, shkrimtarët, veprimtarët më të rëndësishëm të kombit tonë. Elani i tij ishte liria kombëtare. Prandaj gjithçka prodhoi e ka formën e luftës kundër shtypjes. E lufta është strategji. Bazamenti i saj i parë, shtresa e themelit, është vetdia. Mbi të pastaj ndërtohet e sigurt ngrehina e shtetit kombëtar. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, ka thënë se me vdekjen e Çosjes, Kosova humbi një institucion të mendimit kritik. Ne nuk humbëm vetëm një njeri të dijes, e humbëm një institucion të mendimit kritik. E humbëm një tribun të fjalës së lirë dhe një ndërgjegje që nuk pranonte të heshte. Dhe pikrisht sepse nuk heshti kurrë, ai do të vazhdojë të dëgjohet edhe në të ardhmen. Shefja e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike, Jehona Lushaku Sadriu, vlerësoi se Çosja e shit të letërsinë si pasqyrë të shoqërisë, historisë dhe identitetit. Akademik Çosja ishte studiues dhe një mendimtar kritik që e shihte letërsinë si pasqyrë të shoqërisë, historisë dhe identitetit. Ai ishte një zë që shpesh sfidonte, polemizonte dhe kërkonte reflektim, duke e bërë debatin intelektual më të gjallë e më të thellë. Ai dëshmoi se nuk duhet kur fjala e lirë e ne intelektuali të nënshtrohet frigës së pushtetit. Qëndrimi i tij për intelektuali e bëri atë që ta ngrit vetdijen kolektive dhe ta rrit këtë në një pikë referimi që jep kuptim kohëve që vinë. Këtë ai e bëri. Ky është shkrimtari që nuk vdes kurrë. Në Kuvendin e Kosovës, Çosja u vlerësua si një ndër figurat më të rëndësishme të kombit shqiptar. Akademik Recep Çosja vdiq të entën e 23 prillit. Ai kishte lënë një testament që varrimi i tij të bëhet vetëm me prani familjare, pa protokoll shtetëror dhe pa ceremoni fetare. Vazhdojmë edicionin me materialet të tjera. 27 vjet pas, masakra e Mejës mbetet ndër plagët më të rënda të luftës në Kosovë, ku 376 civil u vranë pasi u ndanë me forcë nga familjet e tyre. Me dhimbje, familjarët i rikthehen çdo vit kësaj date duke përkujtuar më të dashurit dhe duke kërkuar drejtësi. Janë bërë 27 vite që nga masakra e vitit 1999 këtu në Mejë të Gjakovës, ku nga kjo masakër mbetën të vrarë 376 persona. Sot pas 27 vitesh dhimbjen dhe mallin vazhdon të shpreh pranë varrit të djalit të saj të vetëm, të cilin e humbi në moshën 22 vjeçare në masakrën e Mejës në Gjakovë. Ryve Haxhiu, e cila çdo vit viziton varrin e djalit të saj, tha se pavarësisht dhimbjes është një lehtësim që eshtrat e tij janë këtu. Kur janë dalë, i tha djalit, rribile më shep dikun gjeti, sa ja palën shpirtin që aty unë nuk ju dahna juve. Na shka me pyjt kur u damna pe i djalit, e nalen që aty. Bon shka dashten, si është sa do e kryne. Veç këta 3, si kanë marrë plumat i pacin në qapë. E tash dhimja pirobit, tonë gjithë kush e ka dhimët e në vetë. Visë për tonë kom dhimët. Mes dhimbjes, edhe Avni Çuni kujton momentin kur baba i tij u nda me forcë nga familja. Sipas tij, vrasja e babait dhe vëllaut ka lënë pasoja të rënda në familje, ndërsa motra e tij vazhdon edhe sot të marrë trajtim psikologjik.
Vllon manalen, babën manalen, axhin manalen, dajin manalen, edhe na me që të merë jena nisë atë është ne kem shku në drejtim të Gjakovës, ku na shku në Gjakovë policia ne kanë udhëzu për Përzëren, ku kem shku në Përzëren atë është ne për Shqipni, veçakon ditët mirë që nuk harrohet kurrë. Që 27 vjet me kontrolla, me terapi, me kështu bilet pakten për neve nuk u më mund ata kriminella njëherë bërmi burgos, vetëm pak me na fladit zemrën, as nuk u interesu dikush. Masakra e Mejës mori jetën edhe të 5 burrave të familjes Sokoli. Gjok Sokoli tha se kjo ditë i gjen gjithmonë të pikëlluar, pasi Meja pësoi humbje të mëdha nga kjo masakër e kryer nga forcat serbe. Të mërzitur, sepse dham shumë njerëz në këtë datë, edhe në dërë që ta të vram, jonë edhe 5 mashqit të familjes Sokoli. Në përkujtim të masakrës së Mejës në Gjakov, një prej masakrave më të mëdha në Kosovë, homazhe bëri edhe kryeministri Albin Kurti. Kurti tha se kjo masakër mbetet dëshmi e gjenocidit serb ndaj shqiptarëve. Masakra e Mejës është dëshmi e gjenocidit Serbisë në Kosovë, e cila ka synuar shfarosjen e popullit shqiptar. Masakra e Mejës është një prej masakrave më të mëdha të kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë nga forcat serbe. Nga kjo masakër humbën jetën 376 persona, të cilët u shkëputën me dhunë nga familjet e tyre. Një pjesë e tyre vazhdojnë ende të figurojnë në listën e personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në shënimin e ditës kombëtare të personave të zhdukur me forcë gjatë luftës në Kosovë, sot janë bërë homazhe te monumenti i personave të zhdukur pranë kuvendit të Kosovës. Në Kosovë ende figurojnë edhe 1506 persona të zhdukur. Kryeministri Albin Kurti me këtë rast i ka kërkuar faktorit ndërkombëtar për trysnim mbi Serbinë që të hap arkivat për vendodhjen e të zhdukurve. Ne i bëjmë thirrje faktorëve ndërkombëtar që të bëjnë trysni mbi Beogradin zyrtar dhe të zbarë të vërtetën për të zhdukurit tonë, me qenë se ata e mbajnë përgjegjësinë dhe ata e dinë të vërtetën. Janë edhe 11 varreza tjera masive, përveç atyre 5 që tashmë janë zbuluar e për të cilët Serbia nuk jep informacion. Sepse është komunikuar edhe nga vetë ata, publikisht, se janë 16 varreza masive gjithsej. E vetëm në njërën prej tyre që është zbuluar, në Batajnic, i kemi 724 të pagjetur të zhvarrosur prej atje, ndërka që gjithsej deri më tani janë rreth 1000 shqiptar të cilët janë zbuluar në varrezat masive në Serbi. Përmes një murali në kryeqytet portretizohet pritja 27 vjeçare e nënës Ferdonie Çerkezi, një gruaje që mishron dhimbjen, forcën dhe dinjitetin e mira familjeve që ende kërkojnë të vërtetën për më të dashurit e tyre. I realizuar nga artistja Ermira Murati dhe mbështetur nga organizata Nisma e të Rinjve për të drejtat e njerëzit, ky mural u cilësua si simbol i kujtesës kolektive. Murali që pasqyron pritjen 27 vjeçare të nënës Ferdonie Çerkezi u promovua sot në kryeqytet. Në të paraqitet nëna Ferdonie, e cila shoqërohet nga 6 pjata të mbetura bosh, në një tryezë që nuk u plotësua më kurrë, pas ndarjes së dhunshme nga 4 djemë dhe bashkëshorti, të marrë nga policia serbe në mars të vitit 1999, vetëm pse ishin shqiptar. Faleminderit që nuk po më harroni. Këto ishin fjalët e saj të para, përballë muralit të realizuar nga artistja Ermira Murati, kushtuar asaj dhe mira familjeve, të cilat tash e 27 vite jetojnë në pritje. Ju falenderoj shumë për këto që kanë bërë për mu, edhe që nuk ne harrëm, ta tjetër sidomos familjen teme, Alim Çerkezi dhe ka të dëmë aton të armen nga janë në mondit. Ju falenderoj shumë. Marigona Shabiu nga organizata Nisma e të Rinjve për të drejtat e njeriut në Kosovë tha se kjo vepër është kujtesë e gjallë për ata që ende mungojnë dhe se përmes këtij murali kërkohet drejtësi për të gjithë të pagjeturit. Ky mural mban portretin e një gruaje që përfaqëson këtë realitet në mënyrën më të qartë.
jo vetëm për atë që ka përjetuar, por për mënyrën se si ka zgjedhur të qëndroj e fort e të vazhdoj të kërkoj të vërtetën e drejtësinë. Ndërkaq Kushtrim Gara, nga Komisioni Qeveritar për Persona të Zhdukur, tha se nëna Ferdonie mishëron dhimbjen dhe dinjitetin, një të vërtetë që duhet ta njohin edhe brezat e rinj. Sot përmes këtij morali ne ndërtojmë një kujtesë të përbashkët që duhet të përcillet brezave, që historia të njihet të kuptohet të mos përsëritet kurrë më. Është detyra jona që kjo pritje të mos mbetet vetëm simbol, por të shndrohet në angazhim të vazhdueshëm deri në ndryshimin e fatit dhe vendosjes së gjithë personave të zhdukur me forcë. Autorja e muralit, Ermira Murati, u shpreh se kujtesa është detyrë kolektive dhe kjo plagë kërkon drejtësi e jo retorik. Qëllimi i veprës ka qenë që me u bë me një hapësirë publike ku njëkohësisht me qëndru si permanente edhe si reflektim edhe si një kujtim për krejt njëve shoqërinë tonë. Ky mural në Prishtinë shndrohet në një kujtesë të pashlyeshme kolektive dhe në një thirrje të fuqishme për drejtësi e përballje me të kaluarën. Ai mishëron dhimbjen e qindra familjeve që gjatë luftës së viteve 1998-1999 humbën më të dashurit e tyre. Në kuadër të 27 prillit ditës kombëtare të zhdukurve të luftës në Kosovë, në Prishtinë u prezantuan 2 libra të Latif Mehmetit, Zëra nga lufta e Kosovës dhe Krimet serbe në Lap nga apartheidi në gjenocid, që sjellin dëshmi mbi të vërtetën e krimeve serbe mbi popullin e Kosovës. Librat Zëra nga lufta e Kosovës dhe Krimet serbe në Lap nga apartheidi në gjenocid të autorit Latif Mehmeti ju dorëzuan sot Komisioni Qeveritar për Persona të Zhdukur, Institutit për Mjekësinë Ligjore dhe Drejtorisë së Policisë për hetimin e krimeve të luftës. Kushtrim Gara nga Komisioni Qeveritar për Persona të Zhdukur tha se kjo është një punë e jashtëzakonshme që bazohet në të dhëna dhe fakte konkrete. Zoti Latif Mehmeti, që gjithë njohim si aktivisti palodhshëm në procesin e ndryshimit të fatit dhe vendosjes persona të zhdukur, por njëherë kryetari i shoqatës Përkor, që ka zgjedhur një emër shumë simbolik të shoqatës. Sot prezantojmë, po them, 2 libra të tij, një punë jashtëzakonshme. Realisht po e them edhe më parë që janë 2 përmbledhje ose dëshmi që bazohen në dhëna dhe dëshmi konkrete, fal një punës palodhur të zotit Latifi, po edhe një lufte po përdor me kujdes socialin kundër harresës dhe indiferencës në këtë proces. Redaktori i librave, Ymer Avdiu, i vlerësoi këto botime si të veçanta, duke theksuar se përfshin intervista të drejtpërdrejta nga tereni. Latif Mehmeti ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Do t'i ka marrë thënë kushtimisht ligat e shumë institucioneve të cilat kanë pas për detyrë që të bëjnë hulumtimin e krimeve që kanë ndodhur në krahinën e Lapit, në një pjesë të madhe të Gollakut, edhe në një pjesë të Rrapshit të Kosovës. Është libër i veçantë nga se nuk ka asnjë përfolje, do të ka deklarata të drejtpërdrejta, intervista të drejtpërdrejta, hulumtimet prej terrenit. Ndërsa, autori i librit, Latif Mehmeti, ka theksuar se puna në terren ishte sfiduese. Puna ime në shoqatën për persona të zhdukur dhe viktimat të luftës për PD ka filluar me përfundimin e luftës dhe rezultati i punës time 27 vjeçare është botimi i këtyre 2 librave. Puna në terren ka qenë mjaft sfiduese, ka pas rrate që kam dashur të tërhiqem nga puna në terren. Këto 2 libra të autorit Latif Mehmeti tregojnë për krimet dhe masakrat që forcat serbe kryen mbi popullsinë civile të Kosovës. Nënkryetari i Komisionit për të Drejtat e Njeriut Artan Behrami ka tërhequr kërkesën për dërgimin e një ftese zyrtare për raportim në komision drejtuar kryetarës së dhomave të specializuara Ekaterina Trendafilova. Ky vendim erdhi pas kërkesës së deputetës së LVV-s Shqipe Selimit. Nënkryetari i Komisionit për të Drejtat e Njeriut Artan Behrami ka sqaruar se qëllimi i kërkesës për ftesë drejtuar kryetarës së dhomave të specializuara Ekaterina Trendafilova ishte vetëm në kuadër të përpjekjeve që drejtësia të vihet në vend. Sipas tij, një ftesë e tillë nuk është ndikim në verdikt. Tendenca e jonë që kemi kërku një raportim të tillë nuk është që të ndërhyjmë në drejtësi, sepse drejtat e njeriut kur ato adresohen nuk është ndërhyrje në drejtësi,
është bashkë përkundrazi, është një iniciativë për me vu drejtësi. Dhe me që jemi në fund të procesit të gjyqit në Hagë dhe të verdiktit, ky komision edhe një raportim i tillë nuk do të ketë fare ndikim as në verdikt. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Shqipe Selimi e kundërshtoi kërkesën e Behramit. Sipas saj, përgjigjja e ftesës mund të jetë më e dëmshme se kërkesa ndaj dhomave të specializuara për raportim në komision. Edhe një pyetje, zoti Behrami. A jeni konsultu me ndonjë ekip të avokatëve? Njëherë mendojeni mirë, sepse Lëvizja Vetëvendosje nuk është kundër asnjë iniciative. Po vetëm kanë frikën edhe ndrojen mos po bëjmë diçka keq. Paktën, përderisa nuk e kemi marrë asnjë mendim nga palët mbrojtëse që gjenden në Hagë. Behrami bëri të ditur se për këtë kërkesë nuk është konsultuar me avokatët, por nëse vlerësohet se tani nuk është koha e duhur, ai do të tërhiqet. Nuk jam konsultu me askën nga mbrojtja, me që unë jam i bindun që si deputet është përgjegjësi e deputetëve me lyp llogari ndaj një gjykate e cila ka deviju nga mandati. Nëse siç thatë ju, e unë juve ju besoj ma shumë se tjerëve, nëse nuk është momentumi i duhur, unë e tërhiqem sot. Antarja e komisionit nga PDK-ja, Sala Jashari, pyeti Selimin se cilat janë masat konkrete që duhet propozuar. Cilit mendoni që janë masat e duhura edhe konkrete që duhet i bëjmë si komision për të drejtat e njeriut që t'i dalim për zot bijve të Kosovës. Pa e vënë theksin në aspektin as familjar, mu po më intereson Kosova edhe ata që kanë luftu për Kosovën me pas mbrojtjen e shtetit Kosovës. Selimi tha se sa më parë duhet të zgjidhet presidenti që në kohën e verdiktit të ketë institucione funksionale të forta. Gjithashtu, Selimi propozoi që t'i dërgohet letër Këshillit të Evropës. Pra e nevojshme është që të zgjidhet sot presidenti i Kosovës, presidenti ose presidentja, që të kemi institucion funksionale, që në kohën kur të mirët vendimi atje, ne mos të jemi në zgjedhje ose në proces zgjedhor, po të kemi institucionet forta të cilat mund të përballen me çfarë do vendimi që të mirët atje. Dhe e dyta, ja thash, se si komision do të ishte më e udhës që t'i drejtoheni Këshillit të Evropës me një letër. Avokata akredituar në gjykatën speciale kanë paralajmëruar se pas përfundimit të procesit gjyqësor, sipas afateve të përcaktuara ligjore, 19 maji mund të jetë datë për verdiktin final në rastin e ish-krerëve të UÇK-s. Në Mitrovicën e Veriut sot është hapur zyra rajonale e Ministrisë Bujqësisë, Pyllëtarisë e Zhvillimit Rural, një qendër siç thuhet e integruar që bashkon shërbimet kryesore për sektorin bujqësor dhe rural. Kjo zyrë është vendosur në objektin ku kishte vepruar në mënyrë ilegale Posta e Serbisë, e cila ishte mbyllur me 22 nëntor 2024. Në inaugurimin e zyrës së Ministrisë së Bujqësisë në Mitrovicën e Veriut, kryeministri Albin Kurti theksoi se shërbimet do t'u ofrohen të gjithë qytetarëve pa dallim etnie. Një zyrë rajonale të ministrisë e cila në njërin anë ofron gjithë përfshirje, pra për të mos e lënë asnjëri mrapa ose jashtë, dhe në anën tjetër ofron mundësi të barabarta. Ashtu që të gjithë fermerët të kenë mundësi përqasje në subvencione e në grante që janë jetike për zhvillimin e bujqësisë, për rritjen edhe të prodhimit edhe të produktivitetit. Nga gjithsej 32.000 fermer që marrin mbështetje, rreth 3.000 janë të komunitetit serb, pra afër 10%, që do të thotë se proporcionalisht shumë më tepër se sa përqindja e popullsisë. Ne dëshirojmë të dëshmojmë me punë konkrete e praktike, siç është edhe kjo sot, që nuk diskriminojmë asnjëri. Pra, kohëve të diskriminimit u ka ardhur fundi dhe këtë ne e bëjmë me zhvillim e me progres. Andaj, gëzuar e urimet gjithve, kjo zyrë rajonale e Ministrisë së Bujqësisë, Pyllëtarisë edhe Zhvillimit Rural këtu në Mitrovicë.
Edhe ministri i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural Armend Muja foli për rëndësinë e shërbimeve që do të marrin qytetarët dhe fermerët nga kjo zyrë. Në kuadër të konceptit Ministrisë bujqësisë për shërbime të përbashkëta, One Stop Shop, kemi vendosur me hap qendra rajonale për gjitha agjencitë e Ministrisë së bujqësisë mu këtu në këtë lokacion edhe dëshirojmë të urojmë mirëseardhje. Të pranishëm në ceremoninë e hapjes së zyrës së Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural në Mitrovicën e Veriut ishin edhe ministrat Sveçla dhe Krasniqi, si dhe kryetari i Mitrovicës së Jugut, Faton Peci. Dhe në fund, një informacion i fundit nga zhvillimet në Kuvendin e Kosovës, ku lëvizja vetëvendosje diskutoi për çështjen e presidentit pa pjesëmarrjen e opozitës. Zëvendës kryeministri i Kosovës Vlau Konjufca në fjalën e tij ka thënë se tërhiqet nga kandidatura për president. Tërhiqen nga kandidatura për kryetar të Republikës së Kosovës, ka deklaruar Konjufca. Po ashtu pas tij fjalën e ka marrë edhe deputetja e lëvizjes vetëvendosje Fatmire Mullhaxha Kullçaku, e cila ka qenë kandidate zyrtare e lëvizjes vetëvendosje për presidente, e cila po ashtu ka deklaruar se e tërheq kandidaturën e saj për presidente. Ndryshe, informacionet e fundit, por jo të konfirmuara zyrtarisht, janë se Kuvendi i Kosovës mund të mblidhet sërish sonte në orën 21. Këtu e përfundojmë këtë edicion lajmësh, ndërkaq për informacionet më të fundit, ju ftoj të klikoni në adresën tonë të internetit rtv21.tv.